Aktuar. Pasaj, a janë mobilizuar punojës të administratës, a janë futur njerëz tjerë, këtë ne nuk e llogarisim dot. Mund të diskutojmë mbi votën reale? Ne vetëm votën reale. Pra nëse këtu keni votën e plot, pra thotë 11.000, 11.000, 11.000, mi printoni apo i kam dhe me votat, jo kam vetëm votën reale. Pra klikime kanë qenë 13.350.000, tentativa për ndryrën sondazh kanë qenë 900.000. Vota reale është kjo. Pra nga 11.700 ca që është Manjani, këtu arrin me 4.617 vota reale. Pra nëse i kthehesh votimit real, pra vota që janë të vlefshme, që janë votuar nga një person i caktuar, nga një IP i caktuar, figuron Sajmir Tahiri me 5.824 vota, Ylli Manjani me 4.617 vota, Arben Ahmetaj me 3.154 vota, Lindita Nikolli me 2.970 vota, Sokol Dervishaj me 1.591 vota, Edmond Panariti me 973 vota, Blendi Klosi me 958 vota, Ilir Beqa me 926 vota, Mimi Kodheli me 581 vota, Damian Gjiknuri me 424 vota, Mirela Kumbaro me 418 vota, Ditmir Bushati me 367 vota dhe Eglantina Gjermeni me 357 vota. Ndërkohë që niveli i manipulimit, lutem, ma ke nivelin e manipulimit do të secilit, sa përqind kanë manipuluar ministrat? Dyshi. Ministra, do më thënë ata, 60% e votimeve të Ylli Manjanit janë të pavleshme, pra kanë qenë votim falco. 73% votimeve të Lindita Nikollit janë të pavleshme, kanë qenë votim falco. 30% e votimeve të Sajmir Tahirit nuk janë vleshme e votim falco. 65% e votimeve të Arben Ahmetajt kanë qenë votime falco. 21% e votimeve të Sokol Dervishajt kanë qenë falco. 15% e votimeve të Edmond Panaritit kanë qenë falco. 10% e votimeve të Blendi Klosit kanë qenë falso. 8% e votimeve të Ilir Beqes kanë qenë falso. 3% e votimeve të Mimi Kodhelit kanë qenë falso. 3% e votimeve të Damian Gjiknurit kanë qenë falso. 3% e votimeve të Mirela Kumbarus kanë qenë falso. 2.5% e votimeve të Ditmir Bushatit falso. Dhe 1.5% e votimeve të Glantina Gjermenit kanë qenë falso. Pra një kategori, si? Ka një problem, se të ka e kategoria që ka më pak vota falso, ka një kosisë më pak vota preferenciale. Si në basë atyre që është... Po, sepse nuk ka pasur ndërhyrjet madhe. Pra, du më thënë, sa më të ndeshëm ka qenë angazhime dhe ministrave që kanë pas përqinjën të urta a vota... Aqë ka qenë dhe falsiteti urtës. Aqë më pak ka barë vota, si shpegohet. Pra, më ndeshëm të votuar më pak. Jo, nuk ka të bëj, ajo, sepse natyrisht ka një... Si? Përputhen. Përputhen, kjo është... Përputhen, ajo është normale, sepse aty nuk ka pasur tentativa asë për t'i votuar. Si? Kjo është vërtet, nuk ke dy lloj tentative. Në raport me sondazhin, nuk ka përsi nuk kanë votuar, nuk kanë mobilizuar. Nuk kanë mobilizuar. Tani, më thatë, ja, vetëm sekond, Progni më thatë që ka mobilizim për votim, çdo më thënë mobilizim për votim nga institucione dhe shtetërore. Nga Agjencia Kombëtare e Shërbimit të Informacionit, po, që në gjuhën teknike quhet si shpërndarës i internetit për institucionet qeveritare, po? Nga IP-t që janë të regjistruar në emrin e Akshit, janë vendosur shumë skripte që kanë votuar për një ministër të caktuar. Do më thënë, të gjithë IP-t që ndajnë në të gjithë ministrit, nuk është votuar për ministrin për katës Ylli Manjani nga IP-a që është e Ministria e Drejtësisë, por është votuar për një ministër caktuar. Tjetër, pra është tentuar të manipulohet nga një... Kompani që ka fituar tenderin e shpërndarës internetin në përshkolla, të gjitha IP-të asaj kompanie kanë votuar për ministrën e arsimit. Që nuk mund të ndodhi që një shkollë në Baran Curi të votoj për një ministrë caktuar. Pra thua, gjithë shkollat kanë votuar në këtë? Po, ajo kompanija që ka fituar pra tenderin. Ajo e ka fituar? Jo, nuk mund të themi që është bërë nga ajo, po mund tjetë një mobilizimit gjithë mësuzve të informatikës, që tu në për kompjuta dhe të bërë një votim tim. E the në ligjërit, nuk e di kanë ardhur nga kompanija që ka fituar tenderin, është votuar për ministrën, tani thua edhe mund tjetë dhe mund mësjetë. Jo, mund mësjetë kompania vetë. O sështë, por nuk mund tjetë edhe është edhe sështë. Jo, ideja është këtu. Në një shkollë, nëse e merë internetin të gjitha shkollat nga një ISP e caktuar, të gjithë to IP njëhen në emrin asaj kompanija. Pra është votuar nga shkollat. Tani, logjika është manipuluar nga i dorë, të është votuar në secilën e shkollat, është gjitha fa. A i tha që a i që kanë shpërndarë internetin në përshkollë, është dhe kurike. Unë jam mësuse. Nga një shkollë në Bajram Curi, nuk do të thotë që është votu në Bajram Curi, është votu nga Tirana. Lindi Tani Kollën. Tani, vetëm...